shikues të DTV, si më këtu në sheshin në Prishtinës, ku kemi pyetur qytetarët se çfarë do të doni të trashëgonit më shumë nga ju fëmijët e juaj. Trashëguem nga na. Kur zori, më mirë mos me trashëgue, ka kaluë, jonia qeras kanor qetër kohë, qetër qera tabiate, qetër situat. Vëllai, atë kulturën punë. Rinia janë të punu mirë edhe kanë një kulturë gote, kanë morë kulturën e perëndimit. Nga ne të mi tanë, më spari mbi gjitha është liria, që ta shekzojmë edhe ne edhe mitë edhe familia edhe tërkombi. Pasuria më e madhe që kjo është liria mbi gjitha truot shteti, dhe fëmi tanë të shkollohen në të primën më të mirë dhe më të mundshme, që t'i japin një kontribut të qëmuar kësaj populate, këti shtetit Republikës Kosovës. Të gjithë edukatën që ja u kena dhënë kombëtare, edhe patriotike, edhe çështje të tjera që duhet fëmija jonë t'i tregoj, mos t'i harroj ato, mos diskriminohet në aspektin gjëja se kulturë evropiane, e del prej unazave krejt komplet, kom vit edhe atë dhejot. Kjo problemi, ati unë kësha falë dëshirë, më përmbajt, më sen, jo me majtë valigjën shpinë me ikin Evropë, se Kosova nuk lejnë. Mas pari, me kom shneta në vitë gjitha. Bas shnete, në varët edukimi, janë varët për gjithë syrë duhet edukimi për prindve. Me kom të lirë, me kom të luntën, me pas shkollim nivel. Edhe me vazhdo jetën për para. Qëfar dhe të dojë ndërum që fëmijët e juaj të trashëgonin nga jënë? Fëmijët e mi të trashëgonin ata që ka mundësimi avullon, aja është dëshira. Qëfar dhe të dojë që fëmijët e juaj të trashëgonin nga jënë? Nga unë, sinceritetin, edhe azhuritetin për punë, për jetë gjatësis po fulli se kom qef ma shumë se unë, e për jetë të gjohë. Këtë i kanë kryjë, saj për këtë me fakultetat, këtë jam top, po këto besoj që e kanë. Qëfar dhe të doje që fëmijët e juaj të trashëgonin më shumë nga jënë? Që me trashëgon? Të shka nga priteje. Sinceritetin, dashurin. Po falëndejë shumë kale u shimë. Edhe humorin. Gjithat mirat. Trashëgon në qëfar aspekti, u me ndonë. Po, jetën personale, në busqeshje, në harmoninë. Po të lutem, ato gjithat mirat, po fëmijë njëri e donë gjithat mirat. Jo vesh pasuria. Jo, shëndetim majtë pari, është bëqe, po përsa ndaj që jetë vinë me rëndë. Po, në mendojmë se fëmija do të të trashëgonë shka i le baba, prindi, gjyshi, kështo me rrallë. Të doje vajza jote të trashëgon të më shumë nga jo? Krejt. Qka kam krejt kësojnë e lo? E ki vetëm një vajzë? Visë një mas pasë më bjerë. Mos me rekur. Qa jo krysore mos me rejt, edhe sinceritetin me pasë. Qa që të rani bënë të nësën? Me qenë me pasë punë, me punu, me qenë me kontribu shoshnisë, me qenë të ljumë tonë. Shëndet me parë.